Njerëz, përshëndetje. Kjo është Mercedes-Benz A-Class Fringo Re e 2018-s. Historia e dashurisë midis shqiptarëve dhe Mercedesit është goxha e gjatë. Po si dhe pse? Ja shpjegojmë sot gjitha. Që në pamjet parë, makina e vërtet target grupin që Mercedes-Benz synon. Praktikisht të rinj. Dhe jo vetëm ata që e kanë të shnuar pasaport moshën, por edhe ata që ndjehen të rinj. Sepse dizajni dhe luku është super sportiv, jo vetëm nga ana e jashtme, edhe në interior kanë bërë një punë fantastike për ta bërë sa më rinore, gjëra për cilat do të flasim më në detaje pak më vonë. Por edhe në eksterior makina i përshtatet ligjeve të reja, filozofisë së re të dizajnit të Mercedes-Benzit që është eliminim i linjave dhe vijave të panevojshme duke ruajtur identitetin dhe sigurisht duke synuar më shumë elegancën se sa extravagancën. Shark nosi, hunda e peshkaqenit, hunda e re ose fytyra e re tashmë e Mercedes-Benzit është sigurisht e pranishme edhe tek A-klasi që përbëhet nga grila dhe nga dritat. Grilla është sigurisht Diamond Grill, sepse është tashmë një aspekt i të gjitha kupeve të Mercedes-Benzit, pra çdo kupe do të ketë tashmë Diamond Grillin masiv dhe këtë dizajnin e ri me këto pikat, të cilat japin pra edhe njerëz të duke sigur janë diamante. Ndërkohë, drita, të cilat janë sigurisht të updateuara, kanë një teknologji të re të integruar që quhet Multi Beam LED, që praktikisht është një sistem i cili dritën e LED-it nuk e shfaq në mënyrë direkte, por e reflekton nëpërmjet disa pasqyrëzave të vogla, që është njëkohësisht një sistem inteligjent që përshtatet dhe me ndriçimin e trafikut, dhe duke kujdesur, duke qenë kështu goxha friendly, edhe me shoferët që vinë përballë teje. Jemi tek pjesa e pasme e makinës. Sigurisht e bazuar tek modeli i vjetër, por e përmirësuar. Fenerët janë të rinj, dizajni është i rinj, pra pak a shumë trekëndor dhe efekti egzotik 3D tashmë tek fenerët e Mercedes-Benz. Dy marmita për look sa më sportiv dhe njëkohësisht fenerët janë tashmë të ndarë. Kjo për t'i dhënë mundësinë bagazhit për t'u hapur më shumë, për të pasur një akses më të madh. Te ky bagazh i cili mund të nxjerr brenda termusin, zgarën dhe një ose dy karrige portabël. Shkojmë tek sediljet e pasme. Okej. Okay. Atëherë, unë jam diku tek 1.80 i gjatë dhe këtu kam mjaftueshëm vend për këmbët e mia, për kokën. Dhe luku është goxhë interesant, sepse është përshtatur me dizajnin e sediljeve të përparme. Ndërkohë ka vend mjaftueshëm dhe unë jam rehat, mund të ta pushoj dorën këtej, mund të vëdhe tek pjesa e mesit ku kemi, yes, edhe mbajt se gotash, unë pasajeri mbrapa që do të mere me shpërndarjen e patetinave, alkoholit, lëngut të frutave, jam mjaft rehat. Shkojmë të kryedhe për radhës e Mercedes-Benz A-Class që është interiori i kësaj makine. E para njëherë, sediljet janë të dyja super sportive dhe materialet e përdorura janë cilësore dhe ndërhatshme, pra lëkur dhe kamosh, por edhe materialet e tjera të përdorura për të arreduar mjedisin e brëndshëm të A-Classit janë goxha të bukura, dru, lëkur, dhe janë integruar në mënyrë goxha interesante dhe në një look i cili deri dje ishte prezent e shikoje vetëm tek makinat të tilla si S-Class, ndërkohë që për herë të parë tashmë janë në një kategori si A-Class. Në CES 2018 ajo quajtë si multimedia më inovatore dhe më inteligjente në vitin 2018 dhe po flasë për MBUX, Mercedes-Benz User Experience dhe një qiell e di se sa kohë kam që presë që ta prek. Beshaka, ka prekur të përpara. Në fakt ajo është ndërfaqja e sistemit të makinës, multimedia thëmë ndryshe, e cila përdoret praktikisht si një smartphone i 2018-ës. Ti mund të vësh aty deri në 5 profile, të cilat janë të personalizuara dhe mbajnë mend mënyrën se si ti e komandon makinën deri edhe tek pozicioni i sediljes. Dhe është një sistem goxha inteligjent. Kalëm tek komandat dhe tek kontrollet. E para, timoni, i cili tashmë është standard tek pothuaj të gjitha modelet e Mercedes-Benzit, është i mirë pajisur dhe ana e majt e timonit komandon ekranin e majt, ndërkohë që ana e djathtë komandon anën e djathtë ose ekranin qendror, i cili në vetvete komandohet
në anën e djathtë timonit, me padin e vogël, goxha useful dhe për më tepër kanë edhe këtë mbështetësen e lehtë. Mund të komandohet nga ana tjetër edhe si një smartphone, pra në touch me të prekur ose me anë të komandave vokale. Hey Mercedes. What can I do for you? Set the route to home. Route guidance is starting. Sa i përket të kryefjales së 2018-s, për sa i përket inteligjencës asistive autonome, makina vjen me një set goxha të avancuar, siç është driving assistance, një sistem i cili e përshtat shpejtësinë e makinës në mënyrë autonome përpara ktesave, kryqëzimeve, rreth rrotullimeve, steer assist që të mban brenda të njëjtës korsi gjatë navigimit, por edhe me active lane change assist, që është një sistem i cili në mënyrë totalisht autonome mjafton që ti të hapësh sinjalin nga ana e majtë apo nga ana e djathtë, makina në mënyrë inteligjente vëre dhe kupton nëse është e sigurt apo jo për ta ndryruar korsin dhe e bën të gjithë gjën në mënyrë totalisht automatike. Kjo është në fakt alternativa hatchback dhe më tepër një hot hatchback nga Mercedes-Benz. Unë po e lë këtu që të vini të bëni një test së bashku me morinë e Mercedes-Benzve të tjerë këtu tek Autostar Albania. Paçi.